Jemi rikthyer miqtë dashur për pjesën e fundit të Kafe Shqeto për ditën e sotme. Do të mirëpresim një kampion që është kënaqësi sa që ai rikthehet, sigurisht vazhdon të na bëj krenar. Mirëpresim pa humbur kohë the one and only, thon amerikanët edhe anglezët. Zonja dhe zotrinj Erkan Çerimaj në këto momente. Mirëmëngjes, mirëmëngjes gjigant. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Si jemi zotri? Mirë, mirë, faleminderit, mirë. Ja sa marrëm edhe kampionatin evropian. Tash i kemi fillu prapë stërvitjet, pasi po përgatitemi edhe për lojrat olimpike. Për pushime nuk bëj fjalë, ëh? Po, pushime bëmë disa ditë, pushime, po sporti elitar normalisht për me majtë formën duhet të jesh gjithë kohën në stërvitje. Ndërkohë ti e fillove me një sakrificë kampionatin e Moskës, vije nga një dëmtim, por fatmirësisht edhe pse u renditë në mënyrë të jashtëzakonshme, nuk pësove dëmtime, nuk u dëmtove. Me penalizoi kampionati kombëtar, pasi pedana nuk ishte e mirë, pedana e garës, dhe unë dëmtova brylin. Po. Gëzoja një formë të shkëlqyme, sikur mos kishte ndonjë dëmtimi, do kishte shkuar më mirë gara, po to janë gjëra që ndodhin në sport. Okay. Dhe ndodhi pak në një periudhë, një muaj përpara garës, që duhet ndoshta më pas edhe pak më shumë kujdes. Pak më shumë kujdes, edhe ajo ishte edhe faji pedans, faktikisht nuk ishte cilësore pedana e garës. Megjithatë, ma lejo Erkan të lutem një koment vogël, është qesharake për vendin tonë që një pedan ordinere të dëmtoj një nga sportistët më elitar të vendit që kemi para një konkurimi aq të rëndësishëm. Është vërtet, është qesharake, shumë qesharake bilis. E kuptoj. Ma përshkruaj pak eksperiencën tënde në Moskë. Përveç rezultateve të jashtëzakonshme, ti ke kaluar me sukses tre prova, po i them unë statistikat, 150, 154 dhe 156, që i kalove me sukses në shkëputje, duke u rendit tretin disiplinë, më pas vjove në konkurimin me 180 kg dhe pastaj tentove 184 dhe 185, apo jo? Po, në stilin e shkëputjes arrija të realizoj të treja provat. Po, në shtytje pastaj. Në stërvitje kisha realizuar 150 kg për efekt dëmtimit. Nuk kisha shkuar më lart, pasi unë në garë në Shqipëri dëmtova dorën në shkëputje, por në garë realizova 6 kg më tepër se në stërvitje, duke realizuar të treja provat. Dhe ishte një garë shkëlqyer duke pas gjithmonë parasysh rrethanat e. Po, sigurisht. Se si shkuam deri aty. Edhe ne dolëm shumë të kënaqur nga shkëputja. Ndërsa në shtytje pastaj realizova 180 kg. Nuk janë rezultatet e mia këto. Por siç e thash, duhet kemi parasysh edhe rrethana se si shkuam deri aty. Po të ishte një situatë normale, nuk do isha i kënaqur, them drejtën, me rezultatin e shtytjes. Do kisha pretenduar për më tepër, po nga që pata edhe dhimbjen e brylit nuk e mendova të arsyeshme për me rreziku më shumë. Po këtë duhet të pyesja. Duke pas parasysh se momentalisht që flasim jam i kualifikuar për lojrat olimpike në renditje, deri në momentin që do ta marrim vesh të sigurt në momentin që myllen kualifikimin, pasi në fund majit myllen kualifikimin. Dhe nuk e mendova të arsyeshme që me rreziku më tepër. E kuptoj. Ndërkohë sigurisht njerëzit e shohin kështu peshngritjen, kanë vite që e ndjekin shqiptarët. Po kam përshtypjen do të bëjë një krahasim të qartë edhe për publikun e zakonshëm, çfarë do thotë të ngresh 150 kg dhe për çfarë lloj dhimbjesh po flasim kur ke për të bërë një performancë fizike të asaj natyre. Se sigurisht për ty duhet të jetë një normalitet, po për ne që nuk ngrejmë dot bidonat 5 kg të ujit në 4 kate, duhet të jemi pak më të qartë me çfarë po krahasohemi. Po, faktikisht pjesa dhimje, ne kemi, domethënë, sporti elitar ka të zakonshme, unë nuk e maj në herë mend vetin pa dhimje në muskulore. Por ka dhimje që durohen dhe pastaj ka dhimje që kur dëmtohesh edhe nuk durohen, sigurisht. Pastaj mund të vazhdosh më tej. Dhe kjo dhimje brylit ishte një dhimje që nuk letet me vazhdu më tej, domethënë, sepse dhimje mesi, dhimje kamsh, dhimje gjysh, dhimje kështu normale i ke. Domethënë unë, siç e thash, nuk e maj ndonjëherë mend për sa kohë që kam pasur stërvitje të fortë, nuk e maj mend vetin pa dhimbje muskulare dhe pa dhimbje. Ja, janë pjesë e profesionit, janë pjesë e stërvitjes. E kuptoj. Dhe jemi mësu.
Mm-hmm. Thamë, me këto dhimbje të stërvitjes, po problemi është kur kemi dhimbje që nuk na lejnë me vazhdu me stërvitjen, nuk na lejnë me vazhdu me garën, domethënë që a kuptoj. Të padrushme dhe të siç e tha edhe vetë realizosh ato pesha 150 kg me 180 kg është trupi pastaj është një sforco. Është një shok për trupin. Jashtë normalitetit, por që ne jemi mësuesit se në Ubanën edhe vite me këto lloj ngarkesash edhe jemi mësuar dhe për mua ishte kjo ishte një sukses duke pasi u futa në garë, pasi me këto lloj dëmtimi që unë pata unë zakonisht sportistët edhe thejnë dorën edhe dalin për një vit ose për dy vjet jashtë garimit. E kuptoj. Dhe për mua ishte domethënë ajo realizimi i garës ishte një sukses edhe një knarësi. Por tash i kemi përpara lojrat olimpike që janë në verë dhe kemi edhe kampionatin botëror. Pasi ne patëm edhe kjo që ishte pandemia një vit e sa na edhe na penalizoi pasi të rrish një vit e gjys gati pa aktivitete dhe pa gara. Boll ana psikologjike që nuk e di se kur do jesh në aktivitete dhe nuk e di kur do jesh në garë, nuk është e njëjtë stërvitja. Sigurisht. Se ne në fund vitit 2019 kishim realizu gjithë vitin gati 10 gara, pastaj vitit 2020 ishte një vit që qëlloj komplet pa as një garë, mm-hmm. dhe kjo ishte një fillim për, si të thush, një fillim mas një pushimit gjatë. E kuptoj. Erkandë, në qëfar fazet të karrierës ndjenë se je? Po, si që thash, mos të kështenua jo e dëmtimit para një mujtë, sa sepse duhet shikoj më dhe detajet, dhe mm-hmm. Për rezultatin e garës, nuk mund ta marrim si të thash, po të ishte një situatë normale kjo ky rezultat. Jo, e kam fjalën individualisht në ndjenjat e tua. Individualisht para se të notë dëmtimi, unë isha në maksimumin tim. E kuptoj. Dhe do pretendosha për një rekord të ri faktikisht këtë garë. Ashtu. Dhe nuk do ishte e çuditshme pasi unë garën e fundit që ishim në Katar e mylla me rekord dhe e mylla me 3 medalje. Dhe nuk do ishte e çuditshme sikur unë përsëri këtë garë të pretendosha për të theja rekordin normalisht, por dëmtimet në sport të penalizojnë sikur në çfarë të lloj moshe të jesh, dëmtimi është dëmtim. Ai është Cristiano Ronaldo dhe kur ka dhimbje gjuhës, thotë kam edhe dhimbje koke. Dhe në momentin që të mikin dhimbja gjuhëve. Kështu që normalisht në çfarë lloj faze të sportit të jesh, po patë një dëmtim që nuk le me bagar, mm-hmm. është penalizuese dhe nuk të le që të arrish aty në maksimum. Për detajet shëndetësore do duhet na të presim gjithashtu apo e ke një ide të qartë se si do procedohet me brylin? Jo, momentalisht ajo më penalizoi 2-3 javë para, pastaj fillova stërvitjen dhe tashi nuk është se momentin që marroj garë dhe un jam aktiv në garë, normalisht tashi pretendohet vetëm për të rritur rezultatin. E kuptoj. Normalisht pretendohet për të shtuar ngarkesën dhe për të rritur rezultatin, dhe shpresojmë që ky lloj klasifikimi që kam për lojrat olimpike, shpresoj që të mbesi i tillë deri në fund të majit ku mbyllen kualifikimet dhe të marr kualifikimin për lojrat olimpike. Do ishte një gjarë shumë e mirë të marrë kualifikim për rëndër olimpike. Pastaj kemi edhe kampionatin botëror që zhvillohet në Gjeorgji, mm-hmm. zhvillohet në muajin tetor. Okay. Kemi aktivitete edhe në verë, edhe në tetor aktivitete shumë të forta. Edhe në verë. Edhe ne shpresojmë sigurisht që të vazhdosh të na përfaqësosh me krenari siç ke bërë deri në këto momente dhe unë do doja ta fokusonim këtë intervistë vetëm në aspektin sportiv, ndaj po e mbyll me kaq që mos kemi nuanca dhe ngjyrime të tjera, të fokusohemi vetëm tek performancat e tua të jashtëzakonshme dhe të falenderojmë. Jo, duhet edhe diçka ta ndodhë diçka. Po, duhet kemi parasysh nëse një sportist shqiptar arrin një rezultat në European, mm-hmm. i 5, i 6 ose i 7, domethënë është shumë më lart sepse siç e dim ne nuk krahasohemi me kushte me asnjë nga ato kundërshtarët tanë siç janë gjerman, francez, rus dhe gjithë shtetet e tjera, ne nuk kemi asnjë krahasim me kushte me ato, kështu që rezultatet janë shumë më lart. Është shumë më lart se sa, domethënë kjo duhet thënë pasi ne domethënë shumë gjëra i arrim me çmendurinë e vullnetit. Po, faleminderit për intervistën, ishte kënaqësi. Falenderoj shumë.
shpresoj që garat e tjera të arrijnë më lart. Edhe ne shpresojmë dhe sigurisht do të jemi pavarësisht rezultatit këtu për dhënë suportin ton. E përshëndesim Erkan Qerimajin, miq të dashur.